qenë ka një qenë i ngurdhën, e pas kanë shti në një thas të mbeturinave edhe pas kanë gju. E gju që një një idole është atë, i thash më se gju, i sa ku i thash i e gru se me konë burë dhe me di të më tjep me di. Po, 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 gjithë që ka një arru, roba, shishe, qka pëdëni, hajdi. E që kitë fusha, ku ka djegë, sepse sigurisht dikush ja ka shti edhe flakën, e tash që shka arë deri tek ngurdja që ati qenit. Po muna e Prishtinës ta siguroj që asë nuk e din asë ku i bjen këj vend se lemo me arë me këshur. Pas kanë hodh edhe mbeturina midis rrugë, që thëtaj midis rrugë. Midis rrugë. Për ka të si shkretari duhet gjithqysh me dal edhe në periferi të Prishtinës edhe me këshur ka pak se është fokusu vetëm në midisin e qytetit. Që është mbulu Prishtina prej bërlogët tash më e dina. Po edhe fushat tash ka njës me u shëndru në deponit të mbeturinave edhe pse nuk jenë të tila. Na sot jena ardhë tek pjesa ku lidhet me Kolovic, për shkak që disa qytetarë jena anku që kjo pjesa mbrapa meje, më saksisht është përball xhamis, është e mbulune prej bërlogut. E qka është esenca e kësaj është që në bërlog nuk paska veç bërlog i thjesht, po paska gjithë shka. Këtu pas kanë gjujt edhe tula të cilat i kanë prish në i ku. Edhe qëtu janë të po Ismail nëse mund është më ardhë. O, qenë ka një qenë i ngurdhën. E pas kanë shti në një thas të mbeturinave edhe pas kanë gju. Spok mëj me pek veç. Po besoj që shihet. Qenë ka interesant këtu se si me pas në i mishtore ofër, se pas ka edhe ashta të gjujtën. E përveç ashtave pas ka edhe pije të alkoholit të gjujtën anë këtu. Edhe që tu përget pas ka ngërë diçka se i rrash dhe një tjetër dukuri që e kemi për çdo ditë në rrugët e Prishtinës është që kjo që nuk i ka kalon, për shkak që trotuarët janë të mbuluna prej veturave. E përveç trotuari nuk po dihet ku është, pas kanë hodh edhe mbeturina midis rrugë, që thëtaj midis rrugë, qërë, veç këqërë është faqendje. Po, zdi, zdi. Ka uqin, a qa unë kjo përmi? Po, vi me traktura, sa bërdhugi gjuhet këto. A i një anku në i herë? Një anku, valla, balë pasë. Këtë sigurisht kanë ndëzimi. E gjuj që një idole është aty, i thash më se gjuj, i thash aji e gru se me konë burë dhe me ditë të një tjep me ditë. Dhe gjuj të dhe vetë që tregoj që ka dal edhe i ka me një farë forme, i ka kërku logari pëse po e gjun ka uqin këto edhe qytetari në fjallë i ka thanë shuj se je gru se që e konë burë i shumë marrë vesh në ndryshë. Po për gjithë që ka një arru, roba, shishe, qka pëdëni, hajdi, të pia, të përdorë në ka pak. Nëse keni naj kauq me gju, naj mbules, thas të mbushëna me najlona, qka do që keni të mundshme në shpe. E që si u vynë, hajde një qëtu të bunari i hajratit, se mune veç me i gju. E, për që për kontrolloj ka dikush këtu, as një pikë. Veç a jeni të po farë gjendje, e qëfar pomje të mjerushme, të cilat janë ofër të një shkolle, e gjithashtu janë përball xhamis. E arsyja pse pas ka edhe qenë të ngurdhur e gjujtën qatje, janë 20 metra pak ma largë, është se qëtu ku ka një pik ushqyse e qenve, e që kitë fusha ku ka djegë, sepse sigurisht dikush ja ka shti edhe flakën, e tash që shka arë deri tek ngurdhja që ati qenit, po pësoj që gjanat janë të ledhe dhe po dihet ma. Dëmtimi po shkrum në diqka. Kini, garan kini kujdes, po thët. Enda cak. Do me thanë pik rish, është pik. Së di, ma e lamush me kap se... Që që shtët? Veç që tu përshijet pak që përthet enda cak, do të thet të kanë pik ushqyse e qenve enda cak. E që për dijet tash edhe pilotimi. Komuna, komuna e Prishtinës. Komuna e Prishtinës
Ta siguroj që as nuk e din as ku i bjen këj ven se le më me orë me këshur. Komuna e Prishtinës, përkat si shkretorit, duhet gjithësysh me dal edhe në periferi të Prishtinës, edhe me këshur ka pak se është fokusu vetëm në midisin e qytetit. Shkretor bërlogjet të tila ka në periferi të Prishtinës. E, po besoj që jeni njoftu, ose nëse s'jeni njoftu, kime unë njoftu për mes njësoj storje. Dil pak edhe këqyre që farë gjendje është. Do t'ja mjedisit dënohet me ligjë, mos hudhni mbeturina. Na për që dënohet me ligjë jem t'u edit, po që gjujmë... Opa, mu shky setra. Për që gjujmë mbeturina, këtu nuk mujna me garantu kur gjëhesh.